Shqyrtohet sot ankimimi i disa partive të vogla opozitare në lidhje me ndryshimet në ligjin zgjedhor. Ne do të lidhemi në këto momente me kolegun Bekim Bici. Bekim, përshëndetje. Të përshëndesë, Fiori. Po, në fakt, ashtu si që thate dhe ju, jemi pranë gjykatës kushtetuese ku vijon shqyrtimi i një prej çështjeve, le të themi, më të kundërshtuara nga partitë opozitare, partitë vogla opozitare, si ato parlamentare, por edhe ato jashtë parlamentit, të cilat kërkojnë që të zhbëhet ndryshimet në kodin zgjedhor të miratuara më herët, pra me datën 26 korrik, me dakordsinë e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, sipas të cilave hapen listat në 2/3 e tyre dhe mbyllen për 1/3. Sipas partive të vogla opozitare, kjo nuk është një hapje liste, por mbyllje e listave, dhe kësaj kërkojnë që nga gjykata kushtetuese për të shpallur papajtueshmërinë me kushtetutën të këtij ligji, pasi sipas tyre ligji në fjalë i mbyll listat, pasi dhe pamundson nga partitë e vogla opozitare që të mund të hyjnë, le të themi, në parlament me ligjin aktual. Kjo pasi sipas tyre dhe pragu i vendosur në rastin konkret për partitë e vogla opozitare është i pakalueshëm, pasi nuk lejon konkurimin e drejtë për drejtë dhe të ndershëm të çdo kandidati në mënyrë të drejtë për drejtë me vota, le të themi, preferenciale dhe jo me vota të zgjedhura, le të themi, në një farë forme, po të futura në listë të mbyllur. Kësaj zoti Dashamir Shehi, i cili është kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, është një nga ankimuesit e këtij ligji të miratuar me datë 26 korrik, por po ashtu në të njëjtin qendrim apo vi është edhe Partia Demokratike apo Demokratët Euroatlantik të drejtuar nga zoti Lulzim Basha, por edhe partitë të tjera opozitare si Nisma Thurja apo Lëvizja Shqipëria Bë, të cilat të gjitha një zëri kërkojnë zhbërjen e këtij ligji të miratuar me konsensusin e dy partive politike kryesore të mëdha opozitare, por dhe asaj në majorancë të Partisë Socialiste, pasi sipas tyre pamundsojnë konkurimin e lirë dhe të ndershëm të partive të vogla, dhe nga një anë tjetër kërkojnë që gjykata kushtetuese të rikthej ligjin e mëparshëm në një farë forme, duke lejuar që të zgjedhin në apo me listat të mbyllura, pra të jetë vetë subjekti politik, por jo. Kemi një problem me lidhjen me Bekimin. Bekim, nuk të dëgjoj mirë. Kemi probleme me lidhjen. Si që thash, edhe një herë. Me sa duket është e pa mundur që ta përfundojmë këtë lidhje, probleme teknike, mos e të kuptueshme në një transmitim direkt, në do të mbyllim këtu transmitimin e sotëm, do të shihemi sërish nesër në orën 9, kalofshi sa më mirë dhe qëndroni me Top News.